Ish kreu I prokurorisë Elbasanit, Dritan Gina kallzon në prokurorinë e krimeve të rënda kryeprokurore në përkohshme Arta Marku dhe kërkon verifikim të gjendjes së saj mendore. Krerët e institucioneve kryesore të zbatimit të ligjit mblidhen për të koordinuar veprimet kundër grupeve kriminale në vend dhe për të lehtësuar shkëmbimin e informacioneve brenda agjencive shtetërore. Ndryshon kalendari mësimor nga klasa e parë deri në klasën e 12 nga 1 shkurti, brenda një dite mësimore nxënësit do të zhvillojnë vetëm 3 lëndë. Gripi australian po përhapet me shpejtësi në disa vende të Europës. Mjekët britanik japin alarmin se virusi që ka prekur edhe Francën dhe Gjermaninë është më vdekjeprurës se gripi I derrit. Rëndohet pozicioni I kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu që po hetohet për korrupsion. Mediat publikuan një përgjigje të birit I cili flet për një aferë prej $20 miliardë mes tij dhe një biznesmenit të fuqishëm. Ismail Kadare fiton çmimin ndërkombëtar Nonino për vitin 2018 që u dha nga një juri prestigjioze në Udinë të Italisë. Me këtë çmim letrar vlerësohen personalitetet më të rëndësishme të kulturës botërore. Përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 këtu në televizionin Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këto momente. Ish kreu I prokurorisë Elbasanit, Dritan Gina, ka kallëzuar në prokurorinë e krimeve të rënda kryeprokuroren e përkohshme Arta Marku. Gina është ai I cili pretendon se është larguar padrejtësisht nga detyra dhe në shkelje të ligjit. Në kallëzim ai kërkon verifikim të shëndetit mendor të kryeprokurores së përkohshme Arta Marku. Ashtu siç lajmëroi një ditë më parë Dritan Gina, ish drejtuesi I prokurorisë së Elbasanit, kallëzoi te krimet e rënda kryeprokuroren e përkohshme Arta Markun. Në kallëzimin për 15 faqesh, Gina argumenton se numri 1 I akuzës ka shpërdoruar detyrën me vendimin për të ndërprerë komandimin si drejtuesi I prokurorisë së Elbasanit. Në dalje nga krimet e rënda, Dritan Gina hodhi përsëri akuza të forta mbi mënyrën se si po funksionon prokuroria e përgjithshme. Ai pretendon se Marku dhe institucioni I prokurorisë po përdoren politikisht. Është mënyra e një reagimit të një profesionisti, të një prokurori që nuk mund të lejoj kërkënd të nëpërkëmbi mua dhe kolegët e mi. Të mos lejojnë që të nëpërkëmben nga shokët e partisë dinjiteti dhe figura e tyre. Por këtu është bërë për të thënë Shqipëria sapi. Në kallëzim ish drejtuesi I prokurorisë së Elbasanit kërkon verifikimin e shëndetit mendor të kryeprokurores. Gina kërkon që në përputhje me nenin 44 të Kodit të Procedurës Penale, pas regjistrimit të këtij kallëzimi nga ana e prokurorëve të çështjes, të urdhërohet kryerja një ekspertimi psikiatriko-ligjor me qëllim për të verifikuar gjendjen mendore të kallëzuarës. Ai kërkon edhe si mas të sigurimit personal atë të pezullimit nga detyra e prokurores së përgjithshme të përkohshme. Një ditë më parë kundër largimit nga detyra, bëri kallëzim në gjykatën administrative ndaj kryeprokurores së përkohshme edhe prokuroria Rovena Gashi, bashkëshorte e Ginës. Ndërsa krerët më të lartë të institucioneve ligjzbatuese janë takuar për rreth 1 orë në ambientet e Ministrisë së Brendshme, në fokus ka qenë shkëmbimi I informacionit në lidhje me grupet kriminale në vend në kuadër të operacionit Forca e Ligjit. Operacioni Forca e Ligjit mlodhi në Ministrinë e Brendshme krerët më të lartë të institucioneve ligjzbatuese në vend. Në një takim që ka zgjatur rreth 1 orë, janë bërë bashkë në zyrën e Ministrit të Brendshëm, Fatmir Xhafaj, kreu I komanduar I Policisë së Shtetit Rebani Jaupi, nëndrejtori I Shërbimit Informativ Shtetëror Helidon Bendo, prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku, si dhe ministrja e drejtësisë Tilda Gjonaj dhe ai I financave Arben Ahmetaj. I pranishëm ishte edhe kreu I Shërbimit të çështjeve të brendshme të Ministrisë së Brendshme, Eduard Merkaj. Mësohet se ministri I Brendshëm ka bërë një pasqyrë të punës për mbledhjen e informacionit dhe analizën e profilit të grupeve kriminale të identifikuara në vend, veprimtarisë dhe aseteve të tyre. Ministri Xhafaj ka kërkuar krijimin e mundësisë për të punuar me bazat e të dhënave të agjencive të ndryshme shtetërore mes tyre, për të shkëmbyer më shpejt informacion. Në takim është folur edhe për ndryshime të mundshme ligjore apo dhe për ngritjen e strukturave, ku do të merret ekspertiza më e mirë në fushën e hetimit policor. Pak ditë më parë, Ministria e Brendshme shpërndau për mendim në institucionet e tjera draftin e projektligjit për vettingun në policinë e shtetit.
Një gomone 8 metra e gjatë dhe me 2 motor të fuqishëm është gjetur nga ana e autoriteteve policore në Grukderdhjen e Vjosës në vendin e quajtur Delisuf. Shërbimet e policisë kufitare janë njoftuar nga banorët të zonës. Dyshimet e policisë janë se gomonja do të përdorej me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. Në gomone ose pranse nuk ishte droga, po sendet palishme. Policia thotë se po punon për identifikimin e poseduesit të saj dhe shkaqeve të nxjerrjes së gomones në breg të detit. Ka ndryshuar kalendari mësimor për klasat duke filluar nga jo e para deri në të 12. Nga një shkurti nxënësit do të zhvillojnë çdo ditë në shkollë vetëm 3 lëndë, të cilat do të zgjasin nga 90 minuta secila. Nga një shkurti të gjitha shkollat 9 vjeçare dhe ato të mesme do të nisin të zbatojnë një kalendar të ri mësimor. Pjesë kjo e reformës në sistemin parauniversitar, e njohur si 3 lëndë në 6 orë. Brenda një dite mësimore do të zhvillohen vetëm 3 lëndë, që do të zgjasin secila nga 90 minuta nga 45 që ishin deri më tani. Në këtë mënyrë mësuesit kanë më shumë kohë për të shpjeguar dhe pyetur, por dhe nxënësit mund t'i kryejnë detyrat në klasë. Por ky reformim bën të mundur gjithashtu të lehtësohet pesha e çantave të nxënësve, një shqetësim ky për të gjithë prindërit. Nisma vjen nga një grup prindrish, mësuesish dhe nxënësish dhe i është propozuar Ministrisë së Arsimit përmes platformës për bashkëqeverisjen me qytetarët. Ne po punonim që ndanin tekstin përgjys, por në fakt duke përmirësuar vetëm këtë moment që lidhej me peshën dhe me shëndetin e fëmijëve, ndërkohë që ju me idetë tuaja jo vetëm plota, por të jetë inovatore, ndryshoni komplet qasjen. Kryeministri Rama, i cili ka zhvilluar një komunikim interaktiv me këtë grup nismëtar, e gjem në vend që të apeloj që për çdo shqetësim, ankesë, denoncim, por edhe ide që qytetarët mund të kenë, t'i drejtohen kësaj platforme. Patëm një rast konkret me një grup naftarësh në zonën e Fierit që morën rrugën për të ardhur në Tiranë. Përpara të vihet këtu, fare mirë mund nëpërmjet platformës mund të kërkohej një interpelancë këtu me Ministrin e Energjisë. Duam që të vijemi në provë. Njerëzit janë zhgënjur kaq shumë në vite nga indiferenca politikës sa me drejt mund thonë këto janë të gjitha filma. Ky është një realitet i ri që ne po mundohemi të krijojmë. Disa nga ministrat e kabinetit Rama kanë bërë publike raste të denoncuara nga qytetarët në portalin e bashkëqeverisjes që kanë marrë zgjidhje. Gjatë një takimi që ka patur me prodhuesit e mëdhenj të qumshtit, ministri Niko Peleshi ka deklaruar se ata të cilët tregtojnë qumësht, i cili është i pacertifikuar, do të ndëshkohen dhe do të kenë mbyllje të aktivitetit, ndërsa ata të cilët do të jenë konform ligjit do të mbështeten financiarisht. Aksioni për sigurinë e qumshtit filloi, ka qenë ministri bujqësisë Niko Peleshi, i cili të martën mblodhi në qytetin e Fierit tregtarët e mëdhenj dhe përpunuesit e këtij produkti. Peleshi tha se nuk do të ketë kthim mbrapa dhe se çdo kush i cili nuk garanton kushtet e sigurisë për prodhimin e qumshtit, që nga kafsha deri te transporti e shitja te konsumatori, do të detyrohet të dalë nga tregu. Bindja e këtyre lloj reformave bëhet shumë e vogël nëse secili vepron, investon, mundohet që të arrijë standardin që ligji kërkon, në kohë pa marrë, po themi, ndëshkimin apo sanksionet ligjore. Por për të garantuar cilësinë e produkteve, qeveria do të mbështetë edhe skemën e subvencioneve të fermerët, te cilësia e qumshtit që ata kanë. Për çdo litër të qumshtit që përmbush standardet e cilësisë, do t'i jepen 10 lekë ndihmë nga buxheti. Mbështetje për dorëzimin e qumshtit lëndë e parë që plotëson standardet në fuqi në vlerën 10 lekë për litër, domethënë 100 lekë të vjetra për litër, në pikat e përpunimit, për fermat me mbi 15 krerë lop, kundrejt faturës tatimore të shitjes dhe raport analizës laboratorike për kacër. Fondet do t'i jepen edhe për fermerët që do të kenë kafshë të matrikuluara dhe për baxhët të cilët investojnë në mjete të sigurta të magazinimit dhe transportit të produktit. Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar përpara demokratëve të Durrësit se pjesëmarrja masive në protestën që do të organizojë opozita në datën 27 janar do të garantojë gjithashtu edhe krijimin e një qeverie antimafia. Përpara strukturave drejtuese të Partisë Demokratike në Durrës, Lulzim Basha tha se vetmja rrugë për t'i dhënë fund pengmarrjes së Shqipërisë
Nga ajo që e cilëson qeveri e krimit, është Bashkimi i Shqiptarëve në protestën e thirrur nga opozita në 27 janar. Masiviteti në protest është mesazhi më i qartë se papajtueshmëria që ju e prekni kudo me këtë qeverisje nuk është më e heshtur. Është sinjali më i qartë se e keqja ka rënë moralisht. Drejtësia e pavarur është edhe lajtmotivi i valës së protestave që opozita ka paralajmëruar. Përbashkën legitimiteti i qeverisë ka rënë dhe si dëshmi të lidhjeve me krimin solli rastin e kryebashkiakut të Durrësit dhe kreun e OSHE-s, të cilët opozita i akuzon se përmes kriminalëve blen vota në zgjedhje, duke i shpërblyer me tendera publik. Duam një drejtësi që ndëshkon krimin dhe korrupsionin, që ndëshkon Sajmir Tahirin dhe banditët e tij, që ndëshkon qeveritarët e korruptuar, që ka guximin të vendos para drejtësisë, para hekurave këto qeveritar dhe pushtetar pavarësisht prej pushtetit. Pjesëmarrja masive në protestë sipas Bashës është hap vendimtar për të shkuar drejt krimit të një qeverie antimafia, që do të garantojë zgjedhje të lira e të ndershme. Ditën e sotme është prezantuar portali Infermier për Shqipërinë, përmes të cilit do të përzgjidhen 420 infermierë që do të bëhen pjesë e administratës spitalore. Teksa ka bërë një autokritik për mandatin e kaluar, kryeministri Edi Rama tha se ky mekanizëm do të jap fund emërimeve të cilat janë kryer në formë nepotike në shëndetësi. Emërimi i 420 infermierëve të rinj nuk do t'u lihet në dorë drejtuesve të spitaleve, por do të kryhet përmes portalit Infermierët për Shqipërinë. Teksa prezantoi këtë nismë, kryeministri tha se mekanizmi që u testua me sukses në portalin Mësues për Shqipërinë do t'i jap fund emërimeve nepotike në shëndetësi. Ne kemi refuzuar të mbushim vende vakante me ndërhyrje nga poshtë, nga anash dhe nga lart, pasi përgatiteshëm pikërisht për këtë proces. Duke u ndalur në eksperiencën e 4 viteve të shkuara, kryeministri gjeti rastin të bëjë edhe një autokritik për emërimet në sektorin e shëndetësisë. Kam qenë në shpitar për 4 vjet, i pamundësisë për ta ndaluar padrejtësinë në këtë sistem. Për shkaqe ekuilibrash politik. Ka qenë një ndjenjë shumë e vështirë, pa fuqie, dobësie, edhe turpi. Ndërsa u premtoi infermierëve rritje progresive të pagës, Rama tha se hapja e portalit për infermierët do të shoqërohet me një ligj të veçantë. Rekrutimi i infermierëve në një proces ku është vetëm dia dhe aftësia jote dhe askush tjetër që mund të të ndihmojë ta parakalosh tjetrin padrejtësisht, është shumë e rëndësishme që të jetë normë ligjore. Teksa u ndal tek problemi i mungesës së mjekëve specialist në spitalet rajonale, Rama tha se tashmë të gjithë mjekët që do të zgjedhin të punojnë në këto spitale, përveç pagës do të paguen me 2.5 milion lekë të vjetra, aq sa marrin ata që janë larguar në Itali apo Gjermani. Një investigim i cili është kryer nga ana e emisionit Stop në televizionin Klan ka zbuluar një rast korrupsioni në hipotekën e Vlorës. Një kamera e fshet tregon se si një specialist i hipotekës i ka marrë një qytetari një shumë prej 50.000 lekësh të reja për të siguruar certifikatën e pronësisë. Denoncohet një tjetër rast korruptiv në administratën publike. Emisioni investigativ Stop që transmetohet në televizionin Klan përmes një kamerae të fshehtë tregon se si një qytetar paguan 50.000 lekë të reja për të marrë certifikatën e pronësisë në hipotekën e Vlorës. Qytetari ka aplikuar 4 vjet më parë për regjistrimin e tokës së tij në zyrat e hipotekës. Ai takohet me specialistin e IT-s në këtë institucion, Patriot Deraj, i cili i thotë se i ka të gjitha dokumentat në rregull. Por më pas punojësi i thotë qytetarit se nuk ka protokollin e dosjes dhe për këtë duhet të paguaj. Të nesërmen qytetari paraqitet te specialisti i hipotekës i cili ka gjetur dosjen dhe protokollin dhe kundrejt 50.000 lekëve pagesë, nga këto 24.000 lekë dhe 200 euro, ai merr certifikatën e pronës. Njëherë pas transmetimit të këtyre pamjeve në emisionin Stop, kryeregjistruesi Elion Semanaj ka firmosur urdhrin e shkarkimit për punonjësin Patriot Deraj. Zyra e hipotekës e ka dërguar çështjen prokurorisë për hetimet më tejshme. Policia e Fierit ka njoftuar ditën e sotme ndalimin e 2 punonjësve të drejtorisë rajonale tatimore. Në pranga u vun Florian Zhaka,
35 vjeç, përgjegjës i zyrës së analizës dhe informacionit dhe Asjerit Tahiraj, 55 vjeç, inspektor zbatimi pranë hetimit tatimor. Ndalimi i tyre u bë pasi kanë kërkuar dhe marrë 7.000 euro rishfet një subjekti tregtar me qëllim shmangjen e sanksioneve tatimore. Dërsa një automjet Mercedes ka dalë nga rruga në segmentin e vjetër Milot Rubik në afërsi të fshatit Plan, duke shkaktuar vdekjen e drejtuesit të automjetit Viktor Marku, rreth 50 vjeç. Autovetura po lëvizte me shpejtësi te normave të lejuara kur doli nga rruga dhe fillimisht u përplas me disa bloqe betoni, ndërsa më pas përfundoi në lumen mat. Kanë qenë banorët e zonës që nxorën në breg trupin e pajet të 50 vjeçarit në vendngjarje mbritën menjëherë ekspert policisë dhe zjarfikës që bën nxjerrjen e autoveturës nga ujërat e lumit mat. Merë këtë projektorin e madhe, shiti vije mbrënd për një telefon mbrënd makinë. Futu me projektor këtë. Gripi australian po përhapet me shpejtësi edhe në disa vende të Europës. Sipas informacioneve që vijnë nga mjekët, ai tashmë ka prekur Gjermaninë dhe Francën dhe është më i rrezikshëm se sa gripi i derrit. Mjekët në Britaninë e Madhe janë vënë në alarm për shkak të virusit H3N2 që kërcënon vendin nishullor, i njohur ndryshe si gripi australian. Sipas ekspertëve të sëmundjeve infektive në Universitetin e Oxfordit, gripi australian rrezikon të jetë edhe më vdekjeprurës se i ashtu quajtur gripi i derrit. Pandemia H1N1 që në vitin 2009 shkaktoi rreth 300.000 viktima në botë. Ky virus pati një përhapje të vrrullshme dimrin e kaluar në Australi duke prekur 3 fishin e personave që infekton zakonisht një epidemi gripale në vend. Një rast i tillë ka ngritur shqetësimin e mjekëve britanik, të cilët kanë verifikuar një rritje të rasteve të prekura nga gripi australian. Shkencëtarët druhen se gripi australian H3N2, që tashmë ka prekur edhe vende të tjera europiane si Franca e Gjermania, mund të jetë me pasoja edhe më të rënda se gripi i Hong Kongut, epidemia që në vitin 1968 shkaktoi rreth 1 milion të vdekur. Megjithatë, virusi H3N2 nuk është i ri për mjekët dhe ekspertët e shëndetësisë. Sipas tyre, mjekimi i tij mund të bëhet me anë të një vaksine apo trajtimi të thjeshtë, por mjekët paralajmërojnë se anashkalimi i këtij gripi mund të ketë pasoja të rënda. Banka Botërore ka barazuar vlerësimin e saj me atë të qeverisë shqiptare sa i takon rritjes ekonomike. Në raportin e saj të fundit, Banka Botërore përqendrohet edhe tek tendenca e rënies së çmimit të naftës në tregjet botërore. Banka Botërore ka rishikuar në kaun rritës vlerësimin për rritjen ekonomike në Shqipëri. Në raportin Prosperiteti Ekonomisë Globale, banka thotë se në 2017 rritja ekonomike për vendin ton do të jetë në nivelet 3.8%, 0.3% më e lartë se vlerësimi në qershor, duke u barazuar këtu dhe me pikpamjet e vendosura nga qeveria shqiptare. Edhe në parashikimin për 2018, Banka Botërore ka rritur vlerësimet për rritjen e prodhimit kombëtar me 0.1%. Në vlerësimet e saj më të hershme, banka qëndronte strikte se 2018 nuk do të kalonte kufirin e rritjes mbi 3.5%. Tashmë ajo e ka bërë 3.6%, por sërish larg nga pritshmëritë që ka ekzekutivi me 4.1%. Për këtë vit Banka Botërore vlerëson se ekonomia globale do të ketë një përmirësim duke u përqendruar në 2 deg, tregtia dhe investimet. Për 2018, rritja e ekonomisë globale do të jetë 3.1%, ndërsa thotë se ekspansioni që vendosi në zhvillimin ekonomik të shumë vendeve rënja e çmimit të naftës është drejt fundit. Banka futet dhe Shqipërinë në listën e vendeve primare që janë eksportuese në sektorin e energjisë dhe thotë se efekti në këto vende nga ulja e çmimit solli rënje të investimeve, ndërsa shtetet të tjera përfituan nga çmimet e ulta në sektorin e naftës për të shtuar prodhimin në deg të tjera. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet shqiptare, me mbi 20 milion klikime çdo muaj, në çdo moment. Mësoni gjithçka me tvklan.al, vetëm me një klikim në aparatin tuaj celular smartphone, në aplikacionin TV Klan, lajmi i ditës në kohë reale, ju vjen me anë të një njoftimi automatik. tvklan.al, i pari dhe portali televiziv më i klikuar në Shqipëri. Klan, televizioni shqiptar më i ndjekur. Kreu i lëvizjes Besa në Maqedoni, Bilal Kasami, ka zhvilluar një takim me kryeministrin Zoran Zaev. Mediat kanë hedhur dyshime se deputetët kësaj force politike mund të bashkohen me koalicionin qeverisës.
Drejtuesi i lëvizjes Besa Bilal Kasami zhvilloi mbrëmjen e të martës një takim me kreun e qeverisë maqedonase Zoran Zaev. Një takim për cilin shumë media të këtij vendi kanë ngritur dyshime se është biseduar për një afrim të mundshëm në qeveri të dy të vutetëve të fraksionit Kasamit, brenda lëvizjes Besa tashmë të ndarë. Por në përfundim të takimit Kasami mohoi të ishte diskutuar për këtë çështje. Lëvizja Besa nuk kalkulon a do të jetë pjesë e qeverisë apo jo. Takimi ishte i paraparë shumë më herët se sa të ndodhi kjo. Në një konferencë të mëhershme për shtyp, Kasami foli publikisht për përçarjet në parti. Ai tha se lëvizja Besa vijon të drejtohet prej tij deri në kongresin e shkurtit. Kasami shpjegoi se mbledhja e shtunës në Shkup ishte e jashtëligjshme. Nuk ka dy lëvizje Besa, por ka vetëm një e cila funksionon në bazë të vendimeve që kemi marrë në mbledhjen e Këshillit Qendror në Tetov me 6 Janar. Përçarja e lëvizjes në dy fraksione u shfaq të shtunën, kur grupi i kryetarit Bilal Kasami dhe ai i ish-nënkryetarit Zeqeria Ibrahimi zhvilluan mbledhje të ndara të kryesisë. Nga 5 deputet të kësaj lëvizje, vetëm 2 janë me kryetarin Kasami. Është përfolur se njëri prej grupimeve mund bëhet pjesë e qeverisë, të cilës i duhen vota për të plotësuar quorumin prej 61 deputetësh për të qëndruar në pushtet, pas largimit të Aleancës për shqiptarët të Zjadin Selës. Është rënduar pozicioni i kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, i cili është duke u hetuar për korrupsion. Së fundmi kanë dalë disa përgjime të birit të tij, i cili flet për kontrata me shuma shumë të mëdha me një biznesmen të njohur. S'kan të mbaruar të lashet për kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu. Mediat vendase kanë publikuar një përgjime audio të birit që rëndon edhe më shumë pozitën e tij përballë akuzave për korrupsion, për të cilat është në hetim prej një viti. Në përgjimin e publikuar të martën nga televizioni izraelit Channel 2, dëgohet zëri i të birit Jair. Nën efektin e alkoolit, ai kërkon një miku të tij 400 shekel, rreth $110 për të paguar disa striptiste. Ai thotë se edhe jati Benjamin Netanyahu i kishte siguruar babait të tij $20 miliard. Bashkëbiseduesi, zëri i cilit gjithashtu dëgohet në përgjim, është djali Kobi Maimon, një prej biznesmenëve më të fuqishëm në Izrael. Biseda është regjistruar në vitin 2015, teksa ata shkonin me makinë në një klub nate. Shuma për të cilën flet djali Netanyahut ka të bëjë me të drejtën e shfrytëzimit të burimeve në ndetare të gazit, firmës së biznesmenit Maimon. Pas publikimit të përgjimeve, 26 vjeçari kërkoi ndjes publikisht duke u justifikuar se ka qenë në efektin e alkoolit, ndërsa kryeministri Netanyahu tha se ndaj tij ka nisur një gjueti shtrigash për t'i dëmtuar imazhin para zgjedhjeve parlamentare që mund të mbahen brenda 2 vitesh. Një qytetar, një pemë është nisma më e re e Bashkisë së Tiranës, një nismë e cila synon që të jap një shtys mbjelljes 100.000 pemëve në kryeqytet. Pas apelit për të gjitha kompanitë dhe atyre që disponojnë një automjet, kryebashkiaku Velia i ka ftuar të gjithë kryeqytetasit të dhurojnë një pemë. Kush është adult në Tiranë, sikur të mbjelli një pemë gjatë vitit 2018, automatikisht i ka dhënë Tiranës gjys milion pemë. Kjo mund të jetë e baçe e tyre, kjo mund të jetë poshtë pallatit tyre, kjo mund të jetë në komunitet, në një lulishte, dhurat për agjencinë tonë të parqeve. Teksa u bë pjesë e mbjelljes së 200 pemëve në zonën e liçenit të thatë, Velia u shpreh optimist se 2018 do të jetë një vit i mbar. Është shumë gjë e mirë që Tirana po merr çmime për inovacionin, për transformimin urban, për rilindjen urbane. Është shumë gjë e mirë që po shkruhet gjithmonë pozitivisht për Tiranën, por le të kuptojmë që kemi ende shumë rrugë gjatë për të bërë. Ne që jetojmë këtu e dimë që shumë është bërë, por ama më e mira është përpara. Një herazi kryebashkiaku u shpreh i kënaqur për ecurinë e projektit të pyllit orbital, i cili do të rrethojë kryeqytetin me 2 milion pemë. Shkrimtari Ismail Kadare është fituesi i çmimit ndërkombëtar Nonino se takon viti 2018. Ai jepet personaliteteve më të rëndësishme të kulturës botërore në Udinë të Italisë. Një tjetër çmim për shkrimtarin Ismail Kadare. Ai është fituesi i çmimit ndërkombëtar Nonino për vitin 2018, i cili jepet personaliteteve më të rëndësishme të kulturës botërore në Udinë të Italisë. Juria e kryesuar nga nobilisti Vidiar Naipau shkruan në motivacionin e saj se mes realiteteve historike dhe legjendave që kujtojnë madhështitë dhe tragjeditë së shkuarës ballkanike dhe otomane, Ismail Kadare krijoi rrëfime të mëdha. Përmes letërsisë së tij, juria nënvizon se ai ishte i dashuruar me Shqipërinë dhe kritik me popullin e tij. Nga krijimtaria e shkrimtarit shqiptar, si romanet më kryesore veçohen
Gjenerali i ushtrisë së vdekur, pallati i ëndrave dhe kronik në gur. Së fundmi shtëpia botuese Lajmeve Ditezeo mori gjithë të drejtat e autorit për të përkthyer jo vetëm veprat më të fundit, por edhe botimin e një katalogu të plot. Në edicionin e 43 çmimi për autorin vendas i njohur si mjeshtri i kohës tonë shkoi për filozofin nga Venecia Giorgio Agamben. Ai është krijuesi i konceptit homo sacer, që nënkupton një person që përjashtohej nga të drejtat politike dhe bashkësia shoqërore, që mund të vritet nga çdo kusht, pa u quajtur ky veprim një vrasje, por që nuk mund të sakrifikojë në një ritual fetar në perandorinë romake. Ceremonia e ndarjes së çmimeve për dy shkrimtarët bashkëkohës do të mbahet në 27 janar në Udine. Kemi mbritur me informacionet tona tek sporti. Skënderbeu dhe Federata Shqiptare e Futbollit do të përballen në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit sportiv në datën 22 janar. Shkak është titulli i sezonit 2015-2016 që u hoq korçarëve nga Komisioni i Etikës pranë FSHF-s. Ky vendim erdhi pas atij të UEFA-s që e përjashtoi Skënderbeun për një sezon nga Kupat e Europës për shkak të trukimit të ndeshjeve. Gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit sportiv pritet të hap rrugë çështjes së titullit kampion. Ky trofe pretendohet edhe nga Partizani që e mbylli në vendin e dytë atë sezon. Manchester City nuk e pati të lehtë që të fitonte sfidën e parë gjysmëfinale të Kupës Ligës me Bristolin. Ishte një gol në kohën shtesë, pikërisht ai që vendosi për takimin. Fitore e vuajtur e Manchester Cityt në gjysmëfinalen e parë të Kupës së Ligës me Bristolin, që u zgjidh vetëm në fund. Ndeshja e zhvilluar të martën në City of Manchester Stadium përfundoi me rezultatin 2-1 për ekipin e Pep Guardiolës. Bristol City tregoi se nuk është rastësisht në këtë pikë të turneut. Goli i rejt me 11 metrash në fundin e pjesës së parë bëri që miqtë të shkonin në pushim në avantazh. Manchester City barazoi në minutën e 55 me De Bruyne. Bristol, që në turin çerek finale eliminoi Manchester United, i rezistoi deri në kohën shtesë sulmeve të lojtarëve kundërshtar. Kun Aguero vendosi fitoren me golin e tij. Argentina si hyri në fusha si zëvendësues. Ndeshja e kthimit që do të vendosë ekipin finalist do të zhvillohet më 23 janar. Futbollistët e Realit të Madridit, njëkohësisht edhe stafi teknik, janë duke analizuar krizën e momentit të cilën ata janë duke kaluar. Futbollistët e Real Madrid kanë humbur motivimin. Sipas Cristiano Ronaldos, kjo është arsyeja pse skuadra nuk po fiton më. Para seancës së fundit stërvitore, trajneri Zidane ka thirrur të gjithë në një analizë lojtarët dhe stafin teknik për të diskutuar gjendjen që po kalon ekipi. Mbledhja ka zgjatur për afro 40 minuta ku sipas mediave spanjolle të gjithë kanë diskutuar, por kritikat kanë ardhur nga sulmuesi portugez Ronaldo, ndërsa sipas kapitenit Sergio Ramos, lojtarët nuk po i përmbushin detyrat e tyre në pozicionet që kanë në mënyrë që të shkohet tek fitoria. Aktualisht Real Madrid nuk po kalon një gjendje të mirë. Janë në vendin e 4 në kampionat dhe mjaft larg nga kreu. Pas mbledhjes raportohet se lojtarët u shfaqën në humor të mirë në stërvitje. Të gjithë kanë marrë përgjegjësitë për këtë krizë të momentit. Ndoshta terapia e grupit i ka bërë mirë skuadrës së Zidane, i cili u ka konfirmuar lojtarëve besimin e tij për t'u rikthyer triumfues në kampionat. Ndërsa Carlos Tevez është rikthyer në Argjentinë, ai është prezantuar tek Boca Juniors për herë të tretë. Carlos Tevez u prezantuar për herë të tretë si futbollisti Boca Juniors. Sulmuesi u rikthye pas një viti aktivizimi në Kinë me Shanghai Shenhua, ku megjithse u bë futbollisti më i paguar në botë, shënoi vetëm 4 gola në 16 ndeshje dhe nuk mundi të përshtatej jo vetëm me kampionatin vendas, por as me jetën në këtë vend. Tevez rikthehet në shtëpi tek Boca, aty ku u formua si futbollist dhe që pretendon se do të luajë për 2 vitet e fundit të karrierës së tij. Tashmë 34 vjeç, mbetet me shpresën se do t'i shtojë palmaresit të tij edhe një trofe të Copa Libertadores. Rikthimi në Argjentinë shes si një mundësi grumbullimi me kombëtaren për finalet e botrorit të Rusisë. Jam mirë fizikisht, por i takon trajnerit të vendos. Në moshën time të luash në botror do të ishte si një shenjtërim. Dua të jetoj në maksimum këto vite që më kanë mbetur të luaj, tha sulmuesi për mediat. Ylli i kinemas hollywoodiane Demi Moore është duke përjetuar një lidhje të re dashurie. Ajo tashmë 55 vjeçare ka nisur të përjetojë një lidhje me këngëtarin Nick Jonas, 30 vjet më i ri. Prej vitit 2000, kur u divorcua nga bashkëshorti i saj i dytë Bruce Willis, Demi Moore ka zgjedhur gjithmonë partner më të rinj në moshë. Por
Por këtë herë, diva 55 vjeçare e Kate Moss duket se ka ulur ndjeshëm moshën e të preferuarve të saj, duke nisur një lidhje me këngëtarin amerikan Nick Jonas, plot 30 vjet më i ri se Moore. Sipas mediave roz, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ylli hollywoodian dhe këngëtari 25 vjeçar shoqërohen për thuajse një viti, por kanë preferuar ta mbajnë të fshehtë lidhjen e tyre. Ajo që i prezantoi ishte vajza e madhe e Moore, Ramër. Përveç Bruce Willis, me të cilin ka edhe 3 fëmijë, Demi Moore ka qenë e martuar edhe me aktorin Ashton Kutcher, 16 vjet më i ri se ajo, ndërsa martesa e saj e parë ka qenë me muzikantin amerikan Freddie Moore. Kemi ardhur në fund, qëndroni më tej me transmetimet tona këtu në Klan, bashkë mirupafshim.